për cilin zotoj dhe betohet në parlamentin e Tirana se po ndodh. Sa atje po bëhet diçka lege artis për shkak se kontoja e tij bankare fryhet e fryhet vetëm me këtë mekanizëm, Rama dhe Velia i kanë vjedhur 54 milion euro. Pra, të gjitha plerat të cilë qyetarë dhe i veçojnë në kosha, kur i derdhin, kur i hedhin, bashkohen dhe groposin 20 vite më parë. Ky është një mashtrim, një vjedhje e pa imagjinueshme. Skapi i partisë është mbuluar nga plehrat e qeverisë, nga djegësat e qeverisë. Faktet e paraqitur atje provonin katër ciprisht. Dhe njëherë, se Edi Rama ka mashtruar në çdo fjalë, por e vërteta është se çdo i ashtu quajtur OPG apo BKH apo skapist mjafton të mirëte një automjet dhe të shkonte në sharr, të konstatonte se si Edi Rama dhe Leon Veliaj presin çdo ditë para euro për kontot e tyre, se si vjedhin ditën dhe natën në fushën e plerave, se si qytetarët paguajnë për ata, jo 11 euro si që thot kontrata, por me taksat atyre paguaj 29 euro, si që don Edi Rama dhe Erjon Veliaj për kontot e tyre. Nuk kështë i krimi shumëtur, kjo është i vjedhje monstruose.